Do të përgatisim sot një drek bashkë me tre supergatime, jufka me pulë, një bukë aromatike, si dhe disa tava me domate dhe djathë. Do të fillojmë nga pula, të cilës i presim këto anët, edhe bishtin, më pas do të marinojmë me këto erëzat e reja që i morat e Megatek. Janë erëzat super cilësore dhe të veçanta, do të shtojmë dhe pak gjallë në mblëkur, dhe mblëkur në mënyrë që pula të piqet në mënyrë perfekte dhe të dalje butë, dhe do të shtojmë kryp, do të marinojmë pak shtu me dorë, dhe më pas do të vendosim të kjo tava me zgarë brënda me kapak që e bleva të Megateku. Do të shtojmë edhe 3 karota, një spec të prerë në copa të mëdha, 3 thelpin hudër, vaj ulliri, e mbyllim dhe pjekim për një orë me 200 gradë. Do të presim 2-3 domate në feta dhe të këto tava të kuqe të cilat i gjeta të Megatek në ofertë, do të vendosim domate, djathë të bardhë, rigon, specat kuq të prerë në feta, do të vazhdojmë me domate dhe djathë, rigon dhe vaj ulliri dhe i pjekim me 200 gradë. Miksin e bukës me domate hudra dhe borzilok e gjeta të rafti erzave të Megateku e kalëm në tas dhe do t'i shtojmë 320 ml birrë vetëm kaq. E lëm të vit për një orë dhe më pas e vendosim në një tavë me vaj ulliri dhe i pjekim me 200 gradë prafërsisht 30 minuta. Jufka gjithmonë i zjej 5 minuta në ujë të nxehtë dhe më pas i kaloj në tavë në mënyrë që të zbuten dhe mos të gatuhen shumë në furrë. Do të vendosim dhe pulën e ndaj në copa, akoma 20 minuta me 220 gradë dhe kemi gati. Dhe ja ku janë që të gjitha gatimet që përgatita për sot, buka ka dalë fantastike, aromatike, duhet ta provoni.